Një tjetër bardhë me emigrant është mbytur në ujrat e detit e gjeje pranë brigjeve turke. 9 persona kanë gjetur vdekje, mes të cilëve edhe 2 fëmijë. Destinacioni i tyre ishte ishulli grek Samos. Pas ndryrjes së rojave bregdetare, 2 persona arritën të shpëtojnë, ndërsa 11 të tjerë mborritën me notë në breg. Tragjeditë të tilla janë thuajse të përjafshme në ujrat e Egjeut. Të shtunën e kaluar 39 persona gjetën vdekje nga mbytja e një anije që ishte drejtuar ishullit Lesbos. Ishujt grek janë të mbipopulluar nga mijëra migrantë që mbërrin çdo ditë, pavarësisht kushteve të vështira të motit. Më shumë se 200 emigrant janë mbytur në det gjatë muajit të parë të këtij viti. Organizata ndërkombëtare për emigracionin ka sqaruar se mbi 55.000 persona kanë mbërritur në Greqi gjatë 2016-s.